ka marrë unë shpesh në Korit për shumë halle dhe probleme, edhe i di hallet e blegtorëve që i kanë me udhën në Bjeshk, kemi çuar inxhinierët, janë duke bërë projektin edhe në të ardhmen do hapen rrugët edhe për të shfrytzuar Bjeshkët, edhe për të shfrytzuar barin, po këtu kanë edhe një problem tjetër që unë ju premtova, si kryetari i tyre, se na do ju sigurojmë mjete edhe nga niveli qendror, edhe nga niveli lokal. Na dëshirojmë që të zhvillojmë biznisin familjar në për vendet rurale, ashtu si që kam bërë në për vendet e zhvilluara.